Betimi për drejtësi ju sjell hulumtimin mbi maratonën e proceseve në gjykatën speciale. Çfarë problemesh kanë mbrojtja dhe prokuroria në procedurat gjyqësore? Si vlerësohen dokumentet e redaktuara, vonesat në nxjerrjen e provave dhe përkthimeve? Deri kur prokurorët do të hetojnë rastet për të cilat kanë ngritur akt akuza? Pse mbrojtja akuzon prokurorin për fshehje të provave shfaqësuese? Kur pritet të ketë akt akuza të reja nga gjykata speciale? Kur pritet të përfundojnë gjykimet e nisura? Çfarë performancë ka gjykata speciale në krahasim me ish tribunalin e Hagës? Për këto dhe më shumë, ndiqni një emisionin Betimi për drejtësi, i cili transmetohet çdo të shtunë prej orës 20 në KTV, TV Arta dhe Betimi për drejtësi.